Pas bombardimit amerikan mbi Sali Berishën dhe Ilir Metën, tërheqja e befasishme e Gramoz Ruçit nga politika ishte tronditja e tretë e madhe për kupolën politike mafioze të Tiranës, e cila ka 30 vite që sundon për të vjedhur dhe plaçshkitur Shqipërinë për të sunduar. Ikja e Gramoz Ruçit nga politika, simbolifieve lidhse të pluralizmit me regjimin komunist, sigurimin e shtetit. Aleancës së fortë në prapasken me Ilir Metën dhe Sali Berishën, ikone politikës së errësirës, kapjes së shtetit dhe unitetit të kastës sunduese, është një tjetër shenjë për fundin e kupolës politike në Tiranë. Që përfaqëson tranzicionin dramatik në Shqipëri. Edi Rama dhe përfaqësues të tjerë të politikës së Tiranës po e paraqesin fundin politik të Gramoz Ruçit si një leksion demokracie, tërheqje dinjitoze, humbje të madhe e të tjerë. Në fakt e vërteta është ndryshe. Largimi i Gramoz Ruçit nga politika është produkti i investimit të SBA-ve për t'i dhënë fund kastës së vjetër politike në Shqipëri, e cila doli nga zyrat e Ramizalis dhe byros politike për të kontrolluar të ashtuquajturin pluralizëm dhe për të ngritur një perandori korrupsioni, vjedhje zgjedhjesh dhe kontrolli ekonomik, politik, mediatik dhe policor në vend. Madje ka dyshime dhe indicie të forta, siç edhe flitet në NZ në koridoret politike dhe diplomatike, se Gramoz Ruçi ka marrë një ultimatum nga Perëndimi për t'u larguar sa më parë nga politika dhe kupola e shtetit shqiptar. Ndryshe do ta priste një fund i palavdishëm dhe i turpshëm si i dy miqve të tij, Ilir Metës dhe Sali Berishës, të cilët janë shpallur nën grata nga SBA dhe shumë shpejt do të futen në derën e spakut ashtu si ushtari i tyre Adriatic Lalla. Gramoz Ruçi ishte shpallur prej vitesh i padëshiruar nga vendet e Perëndimit, ndërsa nuk udhëtonte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Megjithatë, Edi Rama i dha Gramoz Ruçi postin e kryetarit kuvendit duke shënuar ditët e fundit një skandal të rënd, duke ndaluar hyrjen e gazetarëve në kuvend. Në rrethet politike dhe mediatike thuhet se vendet perëndimore kanë kërkuar në mënyrë ultimative që Gramoz Ruçi të mos jetë më pjesë e kuvendit të ri që do konstituohet në shtator dhe rrjedhimisht as pjesë e politikës shqiptare. Largimi i Ruçit vjen disa ditë pasi SBA-t futën në listën e zezë Sali Berishën dhe familjen e tij, duke urdhëruar më pas edhe konfiskimin e pasurive të korrupsionit. Nuk është kurrësi rastësi që Gramoz Ruçi shpalli fundin e tij politik në Kongresin e Partisë Socialiste, disa ditë pas shkarkimit të Ilir Metës si president dhe përgatitjes së tij për ta dorëzuar në SPAK. Një tërheqje të ngjashme bëri edhe Tom Doshi pasi mori disa paralajmërime të drejtpërdrejta nga ambasada amerikane. Një mesazh të tillë duket se ka marrë edhe Gramoz Ruçi, por jo publikisht. Nëse Ilir Meta dhe Sali Berisha po bëjnë rezistencë, Gramoz Ruçi zgjodhi të largohet, duke paraqitur tërheqjen e tij të imponuar si akt demokratik. Fillimisht mësohet se ultimatumi i ka shkuar Edi Ramës, i cili duhej të distancohej nga Ruçi. Mëtej Rama ka informuar Ruçin dhe janë konsultuar për strategjinë e veprimit. Fillimisht Rama e vendosi në pozicion rreziku Ruçin në fjer, por ndarja nga jeta e Bashkim Fino se futi sërish në listën fituese. Në këto rrethana u sajua aktrimi në kongres nga Rama dhe Ruçi me fjalime të ndjera, lot dhe përqafime hipokrizie. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.